sot për jepet një rëndësi shumë të madhe në fakt ushqimit për kafshët. Sa të ndërgjegjësuar i shikoni njerëzit? Në ditët e sotme, ku mungesa e kohës edhe për kujdesje, për ushqimin, për gjitha, po i drejton njerëzit gjithmonë më shumë tek ushqimet e para pregatitura ose të paketuara që mund t'i gjenë në pet shop ose qoftë edhe në markete. Kryesisht i kërkojnë dietat që në fillim të marrjes së një kafshë në shtëpi apo përplasen gjithmonë tek dietologët kur kanë probleme shëndetësore. Në sapo merr një kotel ose një qenusht të vogël, përplasja e parë që është direkt me veterinerin ose me një pet shopin që e kanë blerë zakonisht. Ato mi sugjerojnë në rreth dietave që duhet të ndjekin për dietat për kotelet, pastaj për këlyshet e vegjël, pastaj kur kalojnë në moshën adulte, duhet të ndjekin një dietë tjetër specifike. Në moshën e tretë ta përdorim edhe si për njerëzit, pastaj kalojmë një dietë tjetër që është vetëm për kafshët e rritura. Obeziteti është përhapur shumë te kafshët. Çfarë mund të sugjerojmë? Është si pasojë e mos aktivitetit fizik apo nga ushqimi i keq? Obeziteti është i përhapur më shumë tek kafshët që jetojnë në shtëpi, pra pronarë që i mbajnë kafshët në shtëpi, në apartamente, dhe në qytetet e mëdha ku mungesa e punës e përditshme dhe mungesa aktivitetit gjatë ditës, shon që qoftë qenë apo macet të prirën drejt të bëhen obeze. Sa ndryshon dieta për një klysh dhe për një kafsh të moshuar? Atëherë, për pjesën e vakteve, është e mira është të ndahet që në moshën kur është klysh ose kotele, me 2 ose 3 vakte në varësi të kohës që ka dhe pronari, mund të jetë 2 vakte, por duhet të qëndroj gjatë pothuajse gjatë gjithë jetës të jetë stabil, që mos ngatrohet, konfuzohet edhe kafsha me dieta, ta di kur është orari që do është orari për të ngrënë apo jo. Kushton sot të kujdesesh për ushqimin e kafshës për të organizuar një dietë specifike për të? Atëherë, për të organizuar një dietë specifike, mendoj që është më e thjesht të drejtohesh drejt një diete që është e parapërcaktuar nga kompani prestigjioze, edhe e shmang të gjitha këto problemet pastaj që ti blej kaq mish, kaq proteina, kaq vitamina, kaq fibra, vetëm duke zgjedhur një ushqim cilësor për macën apo për qenin, e ke zgjedhur këtë pjesën e dietës. Cilat janë ushqimet më të dëmshme te kafshët? Atëherë, ushqimet më të dëmshme për kafshët janë çokolata, kafeja, pastaj kemi qepët, hudrat, alkoholi, me që jemi edhe për ju dhe tani fillon edhe pranvera dhe vera këto, njerëzit prirën t'i marrin me vete sidomos qenë në plazh, në piknike, gjëra tilla, alkoholi është kategorikisht i ndaluar, pastaj këto edhe kocka është gjëja numër 1 e ndaluar, sepse sidomos kockat e pulës, sepse janë shumë të mund të shkaktojnë qarje të traktit tretës edhe hemoragji deri në vdekje. Ekzistojnë dhe dieta për kafshë të tjera përveç qenë dhe mace? Ekzistojnë dieta për çdo lloj kafshe. Atëherë nëse do kemi për shpendet, kemi dieta të tjera, se nëse është mbështetim intensiv, kemi pastaj për një thundrakë që janë lopët dhe vit, është dieta tjera, mbarça mbështetimi do kesh. Një infermer i thjesht mund të ndjek dietë fare, një që e do ka një përhipizëm, kuajt ka një dietë specifike që mund ta përdorin që të jetë lëkura e shëndetshme, duket bukur, qimja, gjithçka. Një mesazh për njerëzit që kanë kafshë që të mos i neglizhojnë dietat ushqimore. Për një shëndet të mirë dhe cilësi jetese sa më të mirë, mendoj që të pririn drejt dietave të gatshme, të prodhuara nga sidomos nga kompanitë prestigjioze. Ky është emisioni për sot të dashur miq, uroj që t'ju ketë pëlqyer, nëse bashkë do të shihemi javën që vjen sërish në ABC.